Të dashur të pranishëm, miq bashkëqytetarë dhe bashkëqytetarë, sot jemi mbledhur për të prerë diku. Në këtë tryezë na ka mbledhur një zemër e përbashkët, ajo që rreh për njerëzit në nevojë, në mërgim larg tokës së lirë. Ne nuk humbëm rrënjët, përkundrazi, shtruam në duar ndihmën. Kjo shoqatë lindi nga dhimbja, por u rrit me solidaritet në zjarr, në përmbytje e raste emergjente. Ajo është aty, pa zhurmë, pa bujë, por me shpirt. Secili nga ju është një hallkë e fortë, një dorë që nuk pyet se kë do ndihmoj, por thotë jam këtu. Sot presim vitën si simbol bashkimi, se kur ndahet buka, ndahet dhe shpresa. Le të mbetet kjo shoqatë jo vetëm një emër, por një frymë që vazhdon të rritet, sepse secili anëtar i shoqatës jep kohë, zemër dhe mund pa kërkuar asgjë në këmbim. Ju falenderoj të gjithëve që na kujtoni çdo ditë se Delvina jonë jeton dhe këtu. Ju uroj nga zemra shëndet, forcë dhe gjithmonë dritë në rrugëtimin tuaj. Një falënderim i veçantë shkon për kryetarin e bashkisë Delvinë, zotin Besmir Veliu. Gjithashtu dhe për zotin deputet e qytetit tonë, zotin Ardit Bido, të cilët kanë pranuar të jenë pjesë dhe mbështetje e kësaj nisme humane. Faleminderit. Falenderoj personat që na ofruan vendin dhe na mundësuan të mblidhemi në një tryezë të përbashkët, pa e harruar traditën tonë shqiptare. Falenderoj të gjithë të pranishmit që me pjesëmarrjen e tyre na nderuan dhe respektuan familjen tonë të madhe. Dhe një herë faleminderit, kalofshi bukur. Një mirënjohje e veçantë për iniciatorët, ideatorët dhe të gjithë anëtarët e mrekullueshëm që bën të mundur vazhdimësinë e kësaj shoqate të traditës dhe kulturës shqiptare. Falënderojmë komunitetin shqiptar të Greqisë, i cili me përkushtim të vazhdueshëm ka qenë gjithmonë përkujtues i shoqatës, sepse nuk mjafton vetëm ideja për të arritur suksesin, rëndësi ka kush merr përsipër të punojë me përkushtimëri dhe të çojë dhe një më në fund pa egoizëm. Faleminderit. Ftoj kryetarin e bashkisë së qytetit tonë të Delvinës, Besmir Veliun, gjithashtu dhe djalin tonë që përfaqësojnë parlamentin që i dëgjohet zëri për Delvinën, të dyve në skenë. Hajdeni këtu përpara. Mirëdita të gjithëve, shumë faleminderit për festën, gëzime e paçim gjithmonë. Edhe Delvinës nuk i rreh vetëm zemra aty ku ka vendin, po i rreh edhe këtu në në Athinë dhe i rreh shumë fort. Shumë faleminderit, vit i mbarë dhe shëndet e mbarësi për ju dhe familjet tuaja. Dhe një lajm i mirë për për sportdashësit se Toku gjithmonë e ka mbështetur ekipin e Delvinës, jemi duke fituar 2-1 në Peqin tani, në këtë momente. Dhe shumë faleminderit dhe për gjithë kontributet që ju po bëni çdo vit, çdo në çdo periudhë për jo vetëm për ekipin e Delvinës, po dhe për qytetarët e Delvinës, me ndihmat dhe ato çfarë ju keni mundësi të ofroni për ta. Kushdo që gabimisht në Shqipëri thotë se Delvina është e vogël, duhet të shohë Delvinën në Delvinë, Delvinën në Sarandë dhe Delvinën e madhe që është këtu. Jo vetëm madhështinë e Delvinës në numrin e njerëzve që tejmbushin qytetin nga kemi origjinën. Por te mbushin edhe sallat në Athinë e në Sarandë në tre pikat ku janë të përqendruar bashkëqytetarët tanë, por madhështia e Delvinës dallohet mbi të gjitha nga zemra delvinjote. Kjo shoqatë, sikurse të gjithë ata të cilët organizohen për të ndihmuar qytetin e vendlindjes tregon madhështinë e zemrës delvinjote. Dhe në këtë pikë Delvina nuk është vetëm një qytet, është një krahinë. Siç thotë edhe kënga e famshme që në fakt është dhe në shqip dhe në greqisht, Delvinë dhe Çamëri, Dhelvino ke Tsamuria, kështu e shoh edhe këtu. Kryetari është delvinjot, kryetarja është e martuar në Delvinë, po është çame nga Pantelejmoni. Sepse ne jemi të gjithë të bashkuar për zonën tonë, për krahinën që sot graviton në Sarandë, por që madhështinë e vet e ka pasur përherë në Delvinë, për pellgun që nis nga Konispoli e përfundon në Bozh, të bashkuar ashtu siç na ka hije. Kështu që gëzuar, shëndet në familjet tuaja dhe me shpresë që Delvinën do ta bëjmë të madhështore siç ka qenë përherë, jo vetëm duke fituar me Shkumbinin sot, po duke fituar përherë e më shumë kudo. Gëzuar! Kjo simbolizon mirë se erdhe në Greqi. Ftojmë kryetarin e Partisë Socialiste, djalin delvinjot që përfaqëson Partinë Socialiste në Athinë, Jani Haxhiun. Përshëndetje të gjithëve. Është gjithmonë kënaqësi të jesh midis motrave dhe vëllezërve, të mblidhemi e të festojmë për Delvinën tonë, të rikujtojmë historitë që kemi kaluar në Delvinën tonë dhe të ëndërrojmë për beharin që vjen që do mblidhemi prapë të gjithë bashkë. S'ka kënaqësi më të madhe në diasporë që jemi neve, të mbajmë identitetin, kulturën e të kalojmë nëpër breza historinë tonë, traditat tonë. Edhe këtë gjë e bëjnë shoqatat, që bëjnë një punë vullnetare, me shpirt edhe me zemër, që në kalimin e viteve kjo shkruan një histori. Edhe neve kemi një falënderim të madh për të tërë ata njerëz që janë këtu, që lënë kohën e tyre, lënë punën e tyre, lënë punën e tyre që të organizojnë këto festa edhe këto takime që bëjmë me njëri tjetrin. Dua të ju uroj gjithë të mirat në vazhdimësi edhe vetëm suksese. Sa kemi mundësi dhe neve në ana tonë, do jemi afër jush. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju të dashur bashkatdhetarë dhe ju miq që kemi ftuar, një urim kam për të ndarë, qofshi gjithmonë të gëzuar. Ju urojmë të gjithë me radhë, në radhë të parë kryetar, Besmir Veliu në dorë e ka marrë, t'ju bëjë të gjithëve krenarë. Ardit Bito deputet, i nderuar do të jetë, shumë kanë ikur dhe do vijnë, të punojnë për Delvinë. Delvinjotët t'i ndihmoni, që votën ta meritoni dhe problemet t'ua dëgjoni dhe me ta të bashkëpunoni. Ju sponsor të nderuar, që gjithmonë keni ndihmuar, Zoti u bekoftë nga hera, çdo bekim u ardhtë tek dera. Ngrini gotat, hajt gëzuar, për gjithë shqiptarët kudo në botë. Paçin kurbet sa më të lehtë, qofshin gjithmonë më të fortë. Ju faleminderit gjithëve që erdhët dhe tani ftoj në skenë vajzat e bukura delvinjote të nderojnë rrobat tradicionale dhe tradita të shkojë në breza. Urdhroni në skenë vajza.